Qysh nga dita kur Edi Rama e shkarkoi, Ditmir Bushati e ka anuluar gjendën e tij jashtë vendit, por vijon të presë homologët e tij që vinë në Shqipëri. Ai priti këtë të hënë ministrin e punëve të jashtme dhe bashkëpunimit ndërkombëtar të Italisë, Enzo Mauvero Milanesi, ku fokusi u vendos tek ndihma gjeshtë fqinj, do të japë Shqipërisë gjatë drejtimit të OSBE-s vitin e ardhshëm. Duke na dhënë në të njëjtën kohë mundësinë për të mësuar nga eksperjenca e vyer italiane, duke qenë pjesë e trojkës OSBE-s, sepse për Shqipërinë do të jetë hera parë, do të jetë një mundësi e shkëlqyer për të testuar kapacitetet tona diplomatike, politike, ndërvepruese, jo vetëm me Italinë dhe Slovakinë si pjesë e trojkës, por edhe me vende tjera të cilat në shumë raste mund të kenë gjykime dhe opinione krejt të ndryshme nga vendi jonë. Sot mora edhe mbështetje dhe u sigurova që Italia do të vijojë të mbështesë si nismën për fillimin e bisedimeve për antarësim brenda vitit 2019. Krye diplomati italian në dijenit e largimit të Bushatit nga qeveria nuk i kurseu vlerësimet për të. È stata un'esperienza molto importante che l'Albania avrà la grande opportunità. Kjo ishte një përvojë shumë e rëndësishme dhe Shqipëria do të ketë mundësinë e madhe për ta drejtuar gjatë vitit 2020. Me mikun tim Bushati kemi punuar shumë mirë së bashku. Kemi pasur takime të shpeshta në kuadër të NATO-s, OKB-s dhe OSBE-s. Gjithmonë kam admiruar aftësinë e ministrit për të përballuar problemet dhe veprimet komplekse në mënyrë të veçantë në kuadrin e diskutimit aktual në nivel të Bashkimit Evropian mbi vendimin për çelën e negociatave për Shqipërinë. Pasi përcolli homologun italian, Bushati dërgoi sinjale lirmetës duke i kërkuar lirimin nga detyra. Në kuptimin kushtetues, apeli im sot është shumë i thjeshtë. Për të ezauruar një orë e më parë procedurën kushtetuese që jetëson jo vetëm ndryshimin e leadershipit politik në Ministrinë për Europën dhe Punët e Jashtme, por që do të krijonte njëkohësisht mundësi vendit për të përfaqësuar në mënyrë të denjë dhe eficiente. Ministri i Jashtëm italian u takua dhe me zyrtarë të tjerë të vendit, përfshirë dhe presidentin Meta, ku u nënvizua mbështetja e vijushme e Italisë për hapjen e negociatave mes BE-s dhe Shqipërisë.